Në takimin e fundjavës që mbajti në Vlorë me deputetët, kryeministri Edi Rama ka propozuar një ndarje të re të funksionimit të Partisë Socialiste, e cila do të ketë në bazë 6 rajone. Kreu qeverisë ka vendosur që në lidhje me emërimet, skema të funksionojnë ndryshe dhe nuk do të jenë më vetëm deputetët e zonës që do merren me punësimet apo me shpërndarjen e investimeve, por tashmë do aktivizohen edhe ministra por edhe deputet. Në këtë mënyrë vendime do të jenë kolegjale të ministrave përgjegjës të zonës, deputetëve të saj, drejtuesve të partisë por edhe ata të pushtetit vendor. Për të prezantuar këtë skem, kreu qeverisë Edi Rama mblodhi deputetët në një takim dhe drejtuesit lokal socialist të qarkut të Vlorës dhe Gjirokastrës. Të pranishëm në takim ishin deputetët Koço Kokdhima, Andrea Marto, Mira Sheu dhe drejtues të bashkive të qarkut. Në mbledhje u prezantuan koordinatorët në rrethe, ku për rajonin e Vlorës dhe Gjirokastrës do të jetë deputeti Kokdhima, për fjerin e Lushnjën Blendi Krosi, Sajmir Tahiri për Tiranën e Durrësin, Ditmir Bushati për Kukës Dibër dhe për Elbasani dhe Korçën Tauland Balla. Por përveç ndarjes në 6 rajone, kryeministri ka vendosur të monitorojë veriun e vendit, ndërsa Gramoz Ruçit i ka atribuar jugun. Ditën e hënë kreu majorancës do të zhvillojë edhe një takim me deputetët e veriut për të bërë ndarjen për zonat e Lezhës, Shkodrës dhe Kuksit.